Filoj stinori ri futbolistik në vend në shoqërin e më të mireve, futbol i shqiptar me kureshtja dhe interesin të shtuar, priten sidomos startin e skuadrës Kuqezin Gatetova, e cila me sponsor dhe pet këtëri në kuadrët e gjiro së par në stadiumin rrasësharit, u përbalen me njërën nga skuadrat më të mira në vend Horizon Turnovën nga Strumica. Para filimit të ndeshes në fjal, u prezentuan për forcime të reja të shkëndijes e Tetovës, si dhe drejtori i ri sportiv Matias Walter nga Zvisra i cili tashet utje do të kryen këtë funksion të rëndësishëm në skuadrë. Mbi 8.000 tifos, atësa ishin të buar për të përcjel në deshjen e partë të shkëndijes në këtë stinor, ata mund të jenë të kënaqur me lojën e futbolistëve të ri, por jo edhe me rezultatin, nga se përvoja e skuadrës mjusafire e bërit të vekten, për shkaflet edhe rezultati 3-0 në favor të mjusafireve, të cilët arkëtuan 3 pik të vleshme që në start të kampionatit. Loja në pjesën e parë ishte nivelizuar, madje në të shumtën e rasteve, vendasit kishin edhe iniciativën, mirë po në pjesën e dytë, mysafirët ishin ata të cilët diktuan tempon dhe festuan me rezultat të lartë. Shkëndia e Tetovës në këtë takim u paraqit me një formacion krejtëri, ku mesatarja e futbolistëve ishte nën moshën 18 veçare, daj edhe disfata ndoshta ishte e pritur. Strategu i ri e ekipit të shkëndijës, Gjore Jovanovski, pas takimit shkëndija Turnova për programin ton deklaroj. Përvo bisa këllë të më qështit e Turnova në povedatë. Filimisht do të kisha dashur të ja uroj fitorin Turnovas, mendoj që si pas lojës të cilën e tregua, nuk merituam disfat ka shtë të thellë, Futbolistët e rinë duke të falenderuar për lojnë e shfaqën në pjesën e parë, pasi deri sa kishin forcë i rezistuan mjaftë mirë kundërshtarit, presionin dhe tyre është normal, pasi që shumica prej tyre janë në moshën 18 dhe 19 vjeqe, si do që të jetë, do të them prapë, si pas asaj që dësh nuk merituan disfat, ka shtë thellë, thilë, nuk duke të nade kura vazhdoj më tutje. Atmosfere në stadium ishte fantastike, ndërka shlojtari 12 i saj, balistët, një ambient fantastik, duke anuar fillim e E mbarim në mënyrë më korekte dhe si që i ka hi e fansave të një skuadre me tradit. Sidomos, duhet vequar sloganin, faliminderit e kolog dhe lazim destani me ju vjen historia. Ndeshin e gjiru së dytë, shkëndia do të zhvilloj me një formacion krejt tjetër, ku në konsiderat do të vinë lojtare të cilët freskuan skuadrën të tovare kohë më parë.